E dashur është atzanë Neymar, Bruna Biancardi ka pranuar se është zhgënjur pasi futbolisti është filmuar një klub natë me dy vajza. Braziliani ka dalë me Brunën që nga viti 2021, me çiftin që më pas doli në publik në janar të vitit të kaluar. Bruna është aktualisht 8 muajsh e shtatzan me fëmijën e tyre. Sipas Daily Mail, Neymar është akuzuar për tradhtim ndaj partneres së tij modele, pasi ylli Al Hilal u filmua duke festuar me dy vajza misterioze në një klub natë spanjoll. Bruna reagoi për herë të parë nëpërmjet Instagramit për të folur pasi u bë gjithçka virale. Ajo shkroi se ishte në dienit e asaj që ka ndodhur, ku edhe një herë është zhgënjur, por në fazën e fundit të shtatzanis, fokusi dhe shqetësimet e saj drejtohen vajzës. Dhe kjo është e gjitha për të cilën do të mendoj për momentin. Kjo s'është hera e parë që Bruna zhgënjehet, pasi vetë Neymar i kërkoi falje asaj publike në Instagram në qershor, pas akuzave të mëparshme për tradhti dhe dalje sa për të videove kompromentuese të pabesisë së tij. 31 vjeçari kërkoi falje Brunës dhe familjes së saj për shqetësimin e krijuar dhe nevojën për të qenë me të. Këtë herë braziliani nuk ka reaguar ende dhe nuk dihet a do të ketë një tjetër falje për të.